Zoni dhe njërë, për mua. Të është bërë? Ka nga e Merry Christmas. Qa përdova? My song. Ja. Lori. Normal. Po, asë mëhajt, asë mpijet më për ne. Në disë jam. Në disë jam. Kjetë e gjumë. Po, me fjetë, po. Fjeta, sa tash ty natën, mamë, që tash po flajën. Edhe fjeta, zvanova. E ndolli gjumin mjesë. Sot pas kemi trajtim mbretëror. Mm-hmm. Kështë natë e gjarë. Po, trajtim mbretëror me kangën e Meksikos. Për me të thej? Nga të taj të ndolli? Ja, ja, bani i Kristi këtë gjanë, nuk e di që a ka dorë. S'morë, s'morë. Thanks. Ti u pëjmi. Ndëj. Qa ishte kjo ma? Ah, shkru me atë. Për që i gjërat e rafinuar në jetë. E po mirë, së më bre kafe latë ti mua. I like the refine. Po si si e kërkove. Që paftën. I like the refined things in life. Ha ma kretë pinja të mua. Pa, kur mi shtën ta komendet që. I like it refined, I like it hot. Ekspresit e vanilla ice cream? E shumë nasty. E shumë nasty boy. Këse na e vura aty? Nasty boy. E dea? Papi është nasty boy? A dhe thjesht papi herë, më se ma hoqë që truni me vëllet. Pa veç i herë me vëllet, pa banë qefi me.